Pas punës, disa ditore të fazës së parë në qendrën dimërore në kodrën e diellit, klubi i mungjes Shkupi vjon pa ndërprer përgatitjet në sallën e sporteve Alush Hamidi tek shkolla fillore Kongresi i Manastirit nën urdhrat e dy trajnerëve Jasin Rexhallari dhe Bunjamin Ebipi. Fazën e parë të përgatitjeve kemi mbaruar në kodrën e diellit, ku ishim për disa ditë atje, ku jemi fokusuar më shumë në ushtrimet fizike dhe ushtrimet për kondicion. Tani më fillon me përgatitjen me fazën e dytë, ku do kemi në palestrën Alush Hamidi, ku do fokusohemi më shumë në pjesën taktiko-taktike, si edhe me pjesën e ushtrimeve të mundjes. Përgatitjet e klubit të mundjes Shkupi, objektiv të vetëm kanë arritjen e sukseseve në garat vendore dhe ndërkombëtare, në veçanti në kampionatin ballkanik të mundjes, që këtë vit mbahet në Shkup. Garat për sezonin e ri pritet të fillojnë pas diave, ku na kanë ftuar në një turne në shtetin e Polonisë. Atje do paraqitemi me grupmoshat e deri në 17 vjet, kurse ne më shumë ku jemi të fokusuar në grupmoshat deri në 15 vjet, ku klubi jonë është i fokusuar më shumë. Kampionati shtetëror do mbahet në muajin e 4-të. Klubi i mundjes Shkupi pritet që me disa nga mundësit e tyre më të mirë të përgatitjen edhe në Bullgari, pasi këtë vit, Maqedonia e Veriut do të jetë një kokëqire e kampionatit ballkanik të mundjes, ku presin suksese nga garuesit e vetë.